sot ajo që mund të shohim janë të paktën shifrat që logjikisht duhet të jenë në tryezën e të gjitha atyre që po bëjnë strategji politike për 2025. Sandri, qoftë edhe duke u referuar në efektet që ka sjell mënyra se si kanë dalë në zgjedhje, çfarë i pengon ata ta kryejnë këtë detyrë që duket si detyrë parsore e pa diskutueshme? Në fakt analizën duhet ta nisim. Nëse duan gjithmonë presupozojmë që ata duan të fitojnë këtë zgjedhje. Segmenti duan të kenë sukses në këtë zgjedhje. Segmenti i dytë i slajtit tuaj kur fragmentohet vota e opozitës, në fakt është thelbi i sfidës për rezultatit për opozitën. Dhe më herët dikur ne kemi folur për një proces të destrukturimit të opozitës në pikpamjen dhe në kontekstin elektoral. Ky proces nuk është ndalur, sepse keni parasysh, ne sot kemi disa parti të reja të spektrit opozitar, si që është e Zoti Shehaj, është në sfond një koalicion i vogël i partive me Zotin Shehaj, me Zotin Shehu, me Dashein, e tjere tjere. Pra është një situatë për cilën është herët të diskutojmë. Dikush do të ketë nismën një strategjist opozitar, i cili të mund të kapitalizoj të që ne e themi procesin e mos copëzimit të mëtejshëm të opozitës, dhe vendosjen e një akti politik elektoral i cilit ta kapitalizoj dhe maksimalizoj atë që quhet konvertimin e votave në mandate për opozitën. Kur do ndodhë kjo, është herët ta themi tani dhe në horizont nuk është se po duket do një gjë kaq potenciale. Politika shqiptare është politike befasive të përditshme, jo më deri në zgjedhjet e 2025-s do kemi, mendoj unë, shumë zhvillime të tjera që nuk kanë bënë vetëm me dy protagonistët e pengbajtur të udhëheqësisë politike të opozitës, por kanë bënë me atë që ne quajmë një proces të pritshëm se si do ta mundësoj strategjinë e vet opozita për të futur në një konkurim përballë, dhe për këtë përcaktohen dy sfida, të cilat njëra është afishuar edhe si projekt politik i kreut të opozitës në kuptimim kapital të fjalës Zotit Berisha. A do të mundësoj objektivin apo aksionin për një qeveri teknike? Sepse, nëse arrijet ky objektiv, ne dim shumë mirë që maksimalizohet vota e opozitës dhe ndërtohet një aksion elektoral i cili ta kapitalizoj në mënyrë, le të themi, shumë konkurente procesin e 2025-s. Por nëse nuk e fiton këtë betejë, atere, dilemat shumë fishohen për opozitën dhe kuptohet që ne nuk vim dot të ky projekcion që e lexojmë në një mënyrë të tillë. Me gjitha të, ne kemi mundësi sot të shohim se çfarë detyra është ka për para opozita. Sigurisht që janë sfida që ne do t'i analizojmë gjithë mbrëmjes, jo të lekta, por deri diku të qarta.